pamjet që pushini u përkasin bjeshkëve të liqenit, apo si që thonë banorët vendas, lkenit të ponarëve. Në rrethin e Tropojës, 70% të sipërfaqes e zënë malet, ndërsa bujarisht natyra i ka falur lugina e pllaja, që në gjirin e tyre kanë me 10 liqene akullnajore të rrethuara me pyje pishe, bredhi apo ahu. E pikërisht në zemër të majës së malit të hekurave, ndodhet bjeshka e lkenit të ponarëve. Kjo bjeshkë shtrihet në një lartësi nga 1400 metra deri në 2600 metra mbi nivelin e detit. Forma e saj të ngjan me një azë madhështor që ndahet në disa lugina që shkojnë në ngjitje drejt majës së hekurave. Kur ka nevojë për frymëzim, kompozitori Skënder Doshlani, mjeshtër i madh, rikthehet shpesh në bjeshkë. Tingujt e natyrës dhe malet e thepisura dhe liqeni i ponarëve janë muze pa diskutueshme për krijimtarinë e tij. Lkeni i ponarëve, ashtu si gjithë basorelievi i Tropojës, zona turistike e rrethit Tropojës, është një pjesë e pandar e zonave turistike të Tropojës, që ne falenderojmë Zotit që na i ka kriju këtë mundësi dhe ne po i disponojmë me knesi. Mirë po, unë tash këtu si artist vi dhe flasë dhe njëkosisht kur jam pjesë e këti relievi, këtu edhe frymëzimi është i pa diskutushëm që kush është në fushën e krijimtarisë mundet që të ngacmohet, që të bëjë një diçka të bukur, të shkruajë për këtë alp, për këtë bjeshk, për këtë rudina, për këtë blegtori, për këtë pjesë njerëzish që kanë dalë këtu në stane, megjithëse janë të pakt, por nga viti në vit besoj që do shtohen. Unë vërtet u frymëzova pak edhe më merr mend që kur të ulem në piano do të shkruaj diçka për këto emocione që mora sot në këtë ditë, së bashku me ju dhe së bashku edhe me banorët e kësaj zone. Në gjirin e saj, bjeshka mban një florë e faun të pasur, që e rrethon hishëm liqenin e ponarëve. Kjo zonë shquhet për kullota alpine, mjaft të përshtatshme për bagëtitë e imta. Bjeshkës natyra i ka falur gjithçka, por banorët vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Për këtë arsye, gjatë periudhës së dimrit, ata përdorin për ujë dëborën e shkrirë, por kur rezervat në shpellat natyrore me dëborë mbarojnë, për banorët nis sërish kalvari i përpjekjeve për ta siguruar. Skënder Doshlani thot se mjaftojnë vetëm 2 orë punë, një fadrom dhe disa punonjës që këta banorë të mund të ndjejnë gurgullimin e ujit të pishëm e të shijojnë freskinë e tij. Unë e dëshiroj dhe bëj thirrje pushtetit lokal dhe gjithë shoqatave, gjithë edhe pushtetit qendror në Tiranë që të shikojnë, të kthehen nga Tropoja dhe sidomos nga Lkeni i ponarëve që të bëjnë investime. Rruga është e domosdoshme, një ujë sjellës është shumë i domosdoshëm, të kërkojmë se këtu nuk është ke bjeshk pa ujë. Do të thotë me pak mundësi ne muim që këtu ta gjallërojmë këtë. Edhe me sa murëm vesh edhe me banorët e bjeshkës këtu, gjatë gjithë verës kanë dalë nga 30 deri në 40 turist në ditë. Kjo është një vlerë që turizmi, kur shkel turizmi, është rritet ekonomia, rritin gjanat, edhe këtu mendoj që ne të shohim një ndryshim duke e ngritë zënin tek
strukturat përkatëse, të shojmë një ndryshim, ashtu si që pushteti lokal po punon në gjitha bjesht e malësis Gjakovës, ka punu, po ta shtirë i këthejemi edhe kësaj pjese, këndela në bjesht e krasnishës, që ka nevoj për pak investim, me pak pun besoj që do të bëhet një diçka e mrekullueshme për turizmin. Bjeshka e Lkenit të Ponarëve ndodhet fare pranë qytetit të Bajram Currit, por rruga është tërësisht e amortizuar dhe njëkohësisht e rrezikshme për turistët vendase të huaj. Sipas banorëve, nëse do të merreshin masa për rikonstruksionin e saj, turistët do të ishin më të shumtë në numër, çka do të sillte më shumë mirëqenie për banorët vendas. Na kem nevojë për shtetin se për gjithkuj të paktën një rrugë. Me punu këtë rrugë dhe me nxjerr të ujë. Edhe këtu ka bukuj të rrolla, këtu të tëra llojet e pijës, tëra llojet e drunit, tëra gjithçka. Gjithçka është suku ka kanë qef njerëzit. Po vinë njerëzit të dalin prej Kosovë, prej gjithkohë vinë, u jesin makinat rrugës. Rruga e keshe, mu punu për rruga, me i pikuj, vinë marrin, marrë, thotë sa kërë ka që bukur, po punë nuk ka, ka nevoj me investu pak, na si jetuem dhe me rrugë, me uje, me stëzën dhe me ne majtë shteti. Na për para, s'ka pa rruga, s'ka pa stanë, po rameti pa shpjeti të vishlura, o kanë, për një si i betuam të tënë. Për një lojën, dhe që ka, me kasëm ka nëjë. Edhe ka për këtë rrugë. Këtë rrugë, e ka qitë edhe shtetë edhe kemë punu edhe në. Po, nuk ka rëshitë maqinë, asë ku maqinë, së rëcua, së prishë. Edhe, është kërë, në ka thonë, ka, uj, ka më si mu shqitë, uj, ka më si mu borë rruga, kemë, Salë për shpirtit dhëtë me punu këtë rrugë dhe ku ka kone, në lojën dhe që tu, dhe me punu dhe shka për të. Në këto as të bukur të natyrës, verojnë shumë banorë, një prej të cilve është edhe blektori Hajredin Meta, 6 muajt më të ngrohtë të vitit, a i kalon në Bjeshk, ku merret me mbarështrimin e rreth 150 krer bagëtish, por atë e shqetson mungesa ujtë të pishëm, sidomos gjatë fundit të muajt gusht, Meta rëfen edhe një histori, si pas të cilës liqenin e Ponarëve e ka vizituar edhe dervish Luzha, nderi i kombit, ku ngulte e kam zëna i, si që tregon Hajredini, ka daluj, dhe kjo gjë kishtë ndodhur edhe me Bjeshkën e Ponarëve. Me thanë që është një ventu, që dërvish Luzha e ka ngullë kazme dhe ka thonë që do dali në ujë. A do në shumë punim ose qarë kërkoni ju nga bashkia që të një mojë? Në qërta dhe shokët e gjellëgjisi kanë punua, për para kanë punua, është dhe ujë aty, këta tonë punëtua të tonë ujë, ke marë ujë në atë posë, po o ka një thëllësi për këtë fellë, e në zërë se me bidonë në atë kohë, se s'kem pas të ushe dhe me kënjopë, ku për që në kënjopë, edhe sot janë bidonë, e gjonat mjetë nërë për ishë barive, për ishë kanë aty, ta shkora dhe jo aty, di orë puli pa drobë, edhe ka që dhe atë vëtë një edhe, Në zgjopë së rrugës me ne punuese, o në zgjopë, këtu kena zhavarë, sa që këtë zhavarë, me shtu edhe në që këtë vendës, dolin të makina, të lojët e makinave. Edhe i makinit vërshka këpuse, dy ditë punë, dhe në që këtë vendës e punuin. A ty prej Kosovë, dhe në pas të në vjetë në kanarë për këtë rrugë. Edhe në vjekesh ku jesin makinat, ku jesin sandë rrugës, ku jesin di mësë me pasë ku e pini kafe, ku me pushua pak, po vine në hije, pushuen me bukë në tatë, edhe shkuen poshtë. Ka nevoj, t'i shka
rruga është shka dhe ujt. Rruga ujt, atë të jatë vit vet. Po e më thëmë që në nërejt, në rratë Tropojës, vëndë majë pukur s'kini me gjithë. Perspektiva shumë e mirë është që, me një njëm shumë të vogël që mund bëhet, misa kem në gjuhë nga kryetari bashkisë, stafi tyre, që do t'interesohen për të nxjerr ujë se është shumë afër këtu, dhe me një investim shumë vogël, besoj që do realizohet dhe kjo bjeshkë do bëhet me ujë, është një perlë e Tropojës, një ndër bjeshkë më të mira më, liqeni Ponarëve. Edhe madhomenja që një kohë shumë të shkurtër me një angazhim që e ka marrë kryetari, së shpejti edhe kjo bjeshkë do të pasurohet me ujë. Bjeshka është shumë e lëvizshme, po nuk ka lera, i kanë harruar bjeshkët, kënaj me kët. Të ishte ati dalin në për bjeshkë, edhe kanë nevoj për një cëpë rrugë. Edhe jetin në gjysë rrugës edhe ju përshin makinat. Normal është, me punu rrugët është shumë bukur, është vinë vizitorën dhe ma shumë, në gjallot e jeta e gjemëve, një këthe në gjinja që kanë filluar në megrimi ma forti pjesja e popullësisë, kanë e harrojnë dhe bjeshtë e veta. Kjo është mungese, unë që nuk kemë kërku nga bashkia, me thanë drejten. Edhe kjo nuk ka punë shumë, punë 2 orë, më shumë 3 orë, më shumë s'ka. Banorët kanë gërmuar dhe kanë gjetur shenja uji, por për ta nxjerrë kërkohen makineri. Shkrimtari Lulzim Logu është një tjetër banor i zonës, të cilit uji i pishëm i duket një ëndër, sa e afërt, ashtu edhe e largët. Tashmë janë të famshme dhe të mirë vizituara, dhe me imazhe shumë të njohura bjeshkë sulbica do përdoli e tjerë, por shumë rëndësishme është kthehet vëmendja edhe nga këto bjeshkë ku ndodhemi, rreth muaj sekujve, bjeshkë që kanë vërtet bukuri magnifike, por fatkeqësisht nuk e kanë infrastrukturën rrugore dhe një mungesë shumë e madhe këtu në Lkenin e Ponarëve është edhe mungesa e ujit. Që si pas banorëve që vazhdojnë dalin këtu në periudhën e verës, si pas pohimeve të të parëve tonë, po edhe si pas dokumentave të shkura, po edhe si pas besimtarve dhe edhe devish luzra kishte kaluar në këto vende dhe si që djetaj në vendet ku kishte bohime uj, ishte dëshia ti për ta identifiku, për ta preke dhe për ta shpalë si një bohimi mund shumë ujnë për njerëzit. Edhe duke i përmbledh gjitha këto, mendoj që është shumë pozitive edhe vendimi i fundit i Këshillit Bashkisë që të ketë një rrugë automobilistike të hapur nga Bajram Currit deri në këto bjeshkë. Këtu ekziston rruga, por kjo rrugë ka nevojë të zgjerohet, kjo rrugë ka nevojë që të shtohet, kjo rrugë ka nevojë të ketë parametrat e sigurisë, sepse atë do të kishim turistë që do të vinë, turistë ditorë, turist lokal të vendes, po dhe turist huj. Plani i bashkisë e veprimtaria sa gjatë i viti ka qenë sigurisht në shërbim të komunitetit, sidomos në zonat ku ka bjeshka dhe ku ka produkte si boronica, shërbela, tumza, qaj, barizem, asetjetje, sigurisht edhe me ndikimin, edhe me ndimin financiarit, edhe të komunitetit vetë, do të bëhet e mundur spari që të gjindët bujimi i ujt, që si pas banorëve është, por do të duhet të hapim variantin e parë që të kuptohet se ku ndodhet, sasia e ujt, mënyra se si do të ndërtohet depozita, dhe këto duan shumë pak një fadom, disa punëtorë, një specialist, dhe sigurisht edhe mendime e banorëve do të mund të arrijë kësaj. Largohemi nga bjeshka e Lkenit të Ponarëve
duke marrë me vete ajrin e pastër të natyrës, bukuritë e saj dhe shumë qetësi shpirtërore. Kjo bjeshkë, me një natyrë sa të egër, ashtu edhe të paqtë, të ndjell për ta vizituar sërish, por mungesa e rrugës e bën diçka të tillë gati të paralizueshme. Me shpresën se bashkia do të bëjë realitet dy kërkesat jetike të banorëve, lëm pas bjeshkët, ku pavarësisht se në një zonë të thellë malore të vendit jeta rrjedh përditë, edhe pse pa ujë e pa rrugë, dy element jetik në këtë shekull të 21.